Por ajo që ka pretendojnë së paku po i ndërtojmë argumentet e atyre cilët e kundrështojnë këtë, është se dikush për këto vrasje duhet të mbahet përgjegjës. Po Dhe patjetër, pikërisht gjykata ndërkombëtare po e kryen këtë punë. Nuk mendoni edhe ju kështu? unë mendoj një gjë shumë të thjeshtë, që asnjëra nga palët, edhe sikur të duan, nuk ka patur kohë që të hetoj dhe të jetoj çështjet një pas një. Atëherë, nëse ti do hetosh, do shpallësh urdhër arresti për kryeministin, pa hetuar se cili komandant ka dhënë urdhën, ku është dhënë, cilën bazë, me cilën armë, cila masakër është bërë, si ashtu. Atëherë kjo tregon që ti e ke me shtetin, me atë popull, me atë, dhe unë mendoj që kjo është kulmi përse. Ka të bëjë kjo ndoshta Por me... më duket në mënyrë qesharake, i vetmi dyshim është që këtu ju imponua Kosovës ta krijojë atë gjykatën e famshme që gjoja gjykatë e Kosovës, por që s'ka asnjë lidhje me Kosovën, dhe ajo është në hak, dhe të arrestoj presidentin në detyrë, edhe atje, dhe thënë, të arrestoj kryeministin në detyrë. Mu më duket që këta njerëz janë çmendur. Në rast të një ndarje në këtë rast ndërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Evropës, ku mund të gjejnë alternativë vendet evropiane, shtetet evropiane, apo nuk kanë? Duhet të shkojnë tek Rusia apo tek Kina? Ore, kujt diun se ku do gjenë në leat alternativë? Unë mendoj që as Rusia dhe as Kina s'doja lejojnë një gjithë, se këta ka lytë menqë. Ti mendojnë që Kina dhe Rusia se janë tartë përreshëm këshilë sigurimit, do t'i lejojnë këto lojtë palaqollëqish. E janë lytë menqë, më flasim për kryeministin e zgjedhur të një vëndim. Ja është do realiteti. Ti heqë dhe mundësin që kjo jetim të ndodhë. Dhe kemi arritur në pikën më të dobët historike. Izraeli shpall non grata sekretarit e përgjithshëm të OKB-s, dhe OKB-ja me gjykatën e vetë shpall në urdhër arresti kryeministrin e Izraelit. Çfarë them? Ka të bëj, nuk besoj që a ka mendon nuk Ilir? besoj që ka në i libër diplomacie që mund të ta shpjegoj. A mendon që kjo ka të bëj me rizgjedhjen e presidentit Trump, sa ata po e sabotojnë pikërisht për këtë? Mendoj që ka një nga elementët të është edhe ky, domethënë hakmarrja për faktin se Bibi Netanyahu mendoi për krahu Donald Trumpin gjatë gjithë procesit për të fituar. Dhe ishte hapur mbështetës i tij dhe i ka bërë hapur apel të gjithë lobit hebraik në botë, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të votonin Donald Trump.